Albania. Kësa herë është i vendosur ta çojë deri në fund dhe u ka thënë vendeve anëtare fjalët më të mira për Shqipërinë. Komisioneri për zgjerimin Stefan Fylle u ka nisur një letër 27 vendeve dhe u kërkon të votojnë pro dhënjes së statusit të vendit kandidat për Shqipërinë. Fylle vë theksi në progres raportin e fundit, referuar të cilit Shqipëria ka arritur standardet e domosdoshme të vendosura në vitin 2012 për marrjen e statusit të vendit kandidat. Më pas në letër ai detajon hapat që qeveria Rama ka ndërmarr pas publikimit të progres raportit në tetor, lidhur me luftën kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit. Fylle informon se më 12 nëntor kryeministri i Shqipërisë Edi Rama lançoi dialogun e nivelit të lartë që lidhet me prioritetet kyçe, me qëllim ndihmën e mëtejshme për ta shtuar fokusin dhe konsensusin për integrimin evropian. Takimi, shkruan Fylle, ishte një eveniment për të bërë një inventar rezultateve të para të arritura nga qeveria e re dhe autoritetet, si edhe të planeve të mëtejshme që lidhen me reformat e kërkuara nga BE-ja. Ai përmend 13 veprime proaktive të ndërmarra nga prokuroria për korrupsion, ndërsa 9 raste të nivelit të lartë janë referuar asaj për hetim. Përfshi këtu edhe ato të kryetarit të Bashkisë së Vlorës, Shpëtim Gjika, një zyrtar i lartë i Partisë Socialiste, e cila qeveris vendin vënë në dukje komisioneri Fylle. Ndër të tjera e vlerëson dhe rolin e policisë së shtetit, që sipas tij kanë krijuar një panoramë pozitive, e cilëson të suksesshëm bashkëpunimin e saj me Europolin për makinat e vjedhura apo lojrat e fatit. U zbuluan 500 vepra kriminale, përfshi shtimin e përpjekjeve në luftën ndaj narkotikëve, ku janë arrestuar 318 të dyshuar për këto vepër penale. Mbi këtë panoramë ajo drejtohet vendeve anëtare para mbledhjes së Këshillit të Ministrave të Jashtëm të BE-s. Në 19 dhe 20 dhjetor, cilëve u thotë se qartësisht në 2 muajt e fundit Shqipëria ka forcuar pozitat e saj në marrjen e statusit të vendit kandidat, duke marrë në konsiderat rekomandimin e komisionit. Këshilli do të dërgonte një sinjal të fortë tek populli shqiptar, njëkohësisht duke shërbyer edhe si një konsolidim në përfshirjen evropiane të vendit. Kjo do të ndihmojë qeverinë dhe opozitën në shtimin e promovimit të kulturës demokratike mbi të gjitha të gjithë përfshirjes, duke prodhuar më shumë reforma. Shpresoj se elementet e mësipër do të ndihmojnë për një dialog të frytshëm në ditët në vijim, shkruan komisioneri për zgjerimin Stefan Fylle.